Pra, si ndjehesh për çmimin? Ai thash, shumë emocionuar. Nuk e prisnja, në kohë që arriti po formulonte atë çka do kam priste mua. Unë pata një moment mbusha shtyt me lodh sepse nuk e prisnja. Ishte më erdhi shumë, më erdhi vërtet shumë mirë. Më gjeti një moment, un prista një çmim. Nuk e di, një çmim nga ato që arriti po thuajse shpërndan çdo vit të rrymave të ndryshme. Dhe nuk e këtë nuk e dija, po siç e thash, është një kënga magjike, është një eveniment që është relativisht do thoja i ri. Është edicioni 14. Por me sa duket Arditi ka parë të arsyeshme që të nënvizoj diçka më shumë nga si jam vetëm unë, absolutisht si jam vetëm unë. Por ai ka parë të arsyeshme që të nënvizoj diçka në këto 14 vjet dhe këtë fat e pata unë dhe jam shumë mirënjohës në radhë parë. Jo vetëm Arditi që më vlerësoi, jam mirënjohës edhe atyre që më kanë mbështetur, do thoja, edhe sukseseve të mia jam mirënjohës, sepse nuk do të kisha ardhur deri këtu. Gjithë komponentët që u mlodhën në favorin tim jam mirënjohës, do thoja, për ta marrë të çmim. Jam vërtet shumë emocionuar dhe shumë i lumtur në njëjtën kohë.